çfarë thon këta që është autokraci, më ku ka autokraci këtu, më këtu ka diktaturë, më ne jemi të lindur që të shtrihemi barkas dhe ata që udhëheqin të fshihin këpucët e tyre të qelbra në korrizat tona. Mi të dashur, ju bëni si të doni. Çdo njeri zgjedh o jetoj si shqiponj në majtë malit, o të zvaritet si xhapik në përkëmb, poshtë e përpjet. Unë personalisht kam zgjedhur shqiponjën, më pëlqen shumë të jem një shqiponj, të kem lirin time. Nuk kemi liri, jemi popull që kudi unë, si sklever më duket, nuk e preashtoj vetën në kjo, jam edhe unë pjesë e këti populli. Ju bëj një thirrje, zonja dhe zotrinj, vëllezër motra, ku do nga jeni dhe si jeni, mos rini shtrirë, ngrihuni në gjumi, jo për të shpartalur, jo për të grisur, jo për të vrarë, jo për të prerë, ngrihuni në gjumi, për të vendosur një herë mirë atë që quhet demokraci, se nuk jemi në demokraci, jemi në diktaturë. Ky është mendimi im dhe unë nuk lëviz në kjo. Është më mirë të vdesësh duke protestuar, se sa duke parë në televizor. Unë kam vendosur të zgjedh këtë të parën, dua të vdes duke protestuar. Përshëndes shumë ata që na shikojnë nga lokalet edhe nuk begenisin të vinë këtu. Përshëndes shumë edhe këta që na shikojnë nga xhamet këtej na mbrapa. Po një përshëndetje të veçantë e kam për atë që quhet shoqëri civile, që është kaq e mira, kaq e dashura, kaq elegante me pushtetin dhe gjendet gjithmonë atje ku janë parat. Ka në një të shoqëri civile këtu? Nuk ka se ashtu e kanë hallin ata. Megjithatë, ne kemi të drejtën tonë, kemi 5 vjet që rrëpatemi. Kemi 5 vjetë që pothuajse braktisim dhe familje tona, nuk marim shumë pjesë në halë dhe problemet e familjeve tona për teatrin, sepse e kam thënë, ra teatri, takzoni demokracin, takzoni diktaturën, rjo demokracin, ra teatri, ra Butrinti, ra Durrësi, do bjerë Shkodra, do bjerë me radhë një na një, sepse në atë moment diktatura thotë, unë tani mund të bëj qërë të dua.